Margarita dhe Kristaj Tutulani, vëlla e motër, vdiqin të përqafuar me njëri tjetri. Margarita 19 vjeçare, Kristaj 24, e donin vendin e tyre. E donin të lirë, sepse ishin të ditur dhe të bukur si yje, po kush i shpionoi qira në duart e fashistëve italian? I njëjti njeri i dërguar nga Komiteti Qendror për të mbuluar problemet e rinis në qarkun e Beratit. A i shpionoi edhe Kristaj Capën, Muhammed Mekemen, Argjiro Lekën, Andrea Vrushon dhe shumë veprimtarë të tjerë, kryesisht atentatorë të guximshëm. Në Berat u bën arrestime të bujshme. Italianët informoheshin për aktivistë të rinis dhe aksionet njësitit guerilë. U dheqja lartë zbëri asgjë për të ndalur shpionin që vepronte mes tyre. Edhe kjo mbetet një enigmë. Pas çlirimit, bashkëpunëtori i Simit me profilin e një dhel predinake mundi të ngjiste shkallë të karrierës deri në majin më të lartë. Mehmet Shehu kishte një informat për këtë njeri, të cilin e akuzonin si bashkëpunëtor të pushtuesve italian. Por ai se bëri publike, përse vallë? Ndoshta ka dyshuar se prapati ishte fshehur dikush tjetër, një femër e pushtetshme apo një drejtues i lartë informacioneve partizane. Po kush ishin dy vëllezrit që mbetën dëshmorë ta dheu dhe lanë gjurmë në kujtesën e banorëve të Beratit? Në qershor të vitit 1942, Margarita ndërpreu studimet në Institutin Femëror Tiranës dhe u kthye në Berat, e ngarkuar me detyrën e organizimit të rinisë në luftë kundër fashizmit. Demonstrata 28 nëntorit e vitit 1942 në Berat, mund të themi se ishte kryesisht vepre e saj. Demonstruesit u nisën nga rruga kryesore e qytetit, grisën flamujt e fashistëve, kaluan para burgut duke prohoritur, kërkuan lirimin e të burgosurve, hidhnin parulla kundër fashizmit. Në kryet demonstruesve prinde Margarita. Në këtë manifestim antifashist për para mijëra vetëve, ku gjithë Berati kishte dalë në rrugë, në shkallët e përmendores kushtuar dëshmorëve të rilindjes, ajo mbajti një fjalim të zjarrtë. Për krasa ishte edhe Kristaqi, që sapo kishte ardhur nga Italia. Duke parë këtë entuziazëm të madh, fashistët rrethuan demonstruesit dhe qëllimi i tyre ishte arrestimi i Margaritës. Por fal popullit që futi mes ti dhe mpas e fshehu, Margarita shptoi që nga ajo ditë ajo u hodh në ilegalitet dhe ndroi edhe bazën ku rrinte. Ndërsa Kristaqi në tetor të vitit 1942 la studimet në Firenze të Italisë për drejtësi dhe erdhi në Berat, ishte intelektual i formuar nga të gjitha pikpamjet. Në fjalën e tij sundonte logjika dhe argument. Ishte një propagandist i palodhur me kulturë të gjerë, zotronte disa gjuhë. Vëlla e motër ishin edhe artist, jo vetëm luftar. Kanë lënë edhe një pasuri letrare me krime, me poezi, prozë, publicistik, me vlerat veçantë. Spikat Kristaqi, si njohës i shkëlqyer i kulturës botërore, a ishë ndër të parët që e quajti mi gjenin uraganin ndërprerë në mes, dhe i pare që kishë një ndër për Shqiprin demokratike, si pas modelit të iluminizmit francez. Shënimet që gjenden sot në arkivin e familjes Tutulani i evidentojnë vëlla e motër si njerës shumë aktiv dhe të mpretë. Nga Margarita kanë mbetur poezi, hartime, ditare, mbresa, për shtypjet ndryshme. Baba i Kristaqi dhe Margaritës ishte 14 vjetë deputet dhe ministri financave dhe drejtësis në mbretërinë e Zogut, përsa vllai i nënës tyre ishte Sotir Kolea, lëvrues i gjuhës Shqipe. Më katër korrik 1923, i arrestuan sa po dolën nga shtëpia, i torturuan barbarisht në ambientet e kuesturës fashiste, tërsa më gjashtë korrik 1923, i pushkatuan në gosë të Kavajës. Faleminderit.